Unë i vrava, më gjeni avokat se nuk dua të më vrisni. Viktimat më akuzonin për çdo gjë. Unë nuk kam vjedhur asnjë pul. Edhe ju më akuzoni për çdo gjë. Kjo ka qenë dëshmia e 24 vjeçarit Ridvan Zykaj në policinë e Vlorës. Ai u arrestua në orët e para të mëngjesit në një zonë periferike në dalje të Selenicës. Zykaj fillimisht ka qëndruar i fshehur në një stan rreth 2 kilometra larg banesës së tij dhe më pas ka gjetur stre nëpër disa shkurre. Në këtë zonë këtur, jo më shumë se 2 km largë fshatit Tresulaj, i fshehur pikërisht në këto fera këtu pas krave të mi, aty ku policia më pas i ka bërë thirrje për të dorëzuar dhe Zykaj nuk ka bërë rezistencë ndaj forcave të policisë duke u dorëzuar. Lokalizimi i tij është bërë nga dylbi termale. Në momentin e arrestimit, mësohet se 24 vjeçari nuk ka bërë rezistencë. Banorët për të afërm të viktimave shprehen të shokuar për ato që ka ndodhur një ditë më parë, ndërsa tashmë autori i ngjarjes Ridvan Zykaj është vënë në pranga nga policia e Vlorës dhe ndodhet pikërisht në drejtorinë e policisë së qarkut të Vlorë. Për kapjen e autorit të masakrës, me 8 persona të vrarë, u angazhuan 500 forca policie. Dutë e Vlorës kanë sekuestruar armën me të cilën është kryer krimi, por ende nuk është gjetur telefoni i tij. 24 vjeçari ekzekutoi me Kalashnikov, vëllain e gjyshit, me gruan e tij. Më pas, ai është drejtuar tek banesa e dy vëllezërve, Azem dhe Besim Zykaj. Nga të shtënat me armë, humbën jetën dy djemtë e Demir Zykës me bashkëshortet dhe dy fëmijët e tyre. Dyshohet se 24 vjeçari i vrau të afërmit e tij pas një debati të nisur për vjedhjen e disa pulave. Ngjarja ndodhi pas ditën e së premtes në fshatin Resulaj.